Një burim ndërkombëtar që ka një pozicion të lartë në hierarkinë e përpilimit dhe vendosjes së politikave për Ballkanin, i ka thënë Albanian Post se e konsideron si të drejtë qëndrimin e qeverisë Kosovës për nevojën e një implementimi të balancuar të marrëveshjes bazë e dakordsuar fillimisht më 27 shkurt dhe pastaj më 18 mars. Burimin në fjalë i ka thënë APS se gjithashtu pajtohet plotësisht me qëndrimin e institucioneve të Kosovës, se themelimi asoj Asociacionit është maksimumi që Kosova mund të ofrojë në negociata me Serbinë. Rrjedhimisht në kushtet aktuale, nëse Kosova themelon asociacionin pa asnjë parakusht, ajo rrezikon që në ambicien e vet Serbia të shkojë përtej asociacionit. Dhe duke u nisur nga përvoja e dekadës së shkuar, është fare lehtë e besueshme që bashkësia ndërkombëtare mund të ketë prirjen që të vazhdojë të ushtrojë presion më të madh, pikërisht mbi palën konstruktive pra mbi Kosovën. Burimi ndërkombëtar ka qartësuar se Kosova nuk duhet të nisë themelimin e asociacionit, pa marrë garanci të forta përtej retorikës dhe simbolikës, që marrëveshja vërtet do të zbatohet në tërsi, dhe kjo garanci sipas tij vjen nëpërmjet dy shtyllave. Shtylla e parë argumenton ai është përmes një sekuence të balancuar, ku krahas veprimeve të Kosovës përcaktojnë qartë dhe veprimet e Serbisë, përkatësisht hapat me anë të cilave njëja de facto nga ana e Serbisë jetësohet. Shtylla e dytë e kësaj garancie, vazhdon burimi, është akti formal i nënshkrimit marrëveshjes, që është dhe zgjidhja ideale, ose kodifikimi i zbatimit marrëveshjes në kapitullin 35 për Serbinë dhe në dokumentat përkatëse të Asociacionit Evropian për Kosovën. Fundja, kjo është një marrëveshje europiane dhe ka kuptim vetëm brenda kontekstit europian, thot burimi për AP. Thën këtë, burimi ndërkombëtar shpreh brengën e tij, por dhe të disa miqve të dëshmuar Kosovës për taktikën dhe strategjinë aktuale të qeverisë Kosovës. Ekspertët e sigurisë të vendeve aleate potencon burimin ndërkombëtar, beson që taktikat kryeneqe dhe të njëanshme të qeverisë Kosovës për gjatë vitit 2023, përfshirë dhe vendimin për dinarin, janë presion indirekt mbi Serbinë për të pranuar implementimin e marrëveshjes. Sipas tyre, nën teksti veprimeve të njëanshme të institucioneve të Kosovës është nëse Serbia nuk përkushtohet në implementimin e marrëveshjes, atëherë Kosova do të shtrihet dhe do të vendos autoritet dhe sovranitetin e vet pa pritur leje nga Serbia apo kushdo tjetër. Pra nëse Serbia nuk i do këto situata, atëherë zgjidhja është e zbatimi marrëveshjes. Par kështu, kjo qasje është tërësisht legjitime, por djalli fshihet në detaje. Prandaj Kosova duhet të tregohet dhe më e kujdesshme. Dhe këtu pajtojmë me miqtë tanë europian, amerikan dhe të tjerë, kur ata revoltohen me mungesën e koordinimit dhe konsultimit, theksoi burimi. Gabimi strategjik i qeverisë Kosovës, vazhdoi mtej ai, është projektimi i përshtypjes që Kosova nuk ka besim te aleatët e vet, prandaj dhe i befason me vendimet e saj. Kjo është një qasje gabuar, vlerëson burimi APS, prandaj qeveria duhet marrë mësim nga pasojat e përplasjes me aleatët. Kosova nuk humb asgjë nëse disa vendime kritike koordinohen dhe konsultohen me aleatët. Fundja ky veprim është në thelbin e kuptimit të fjalës aleat, dhe rëndësia aleatëve të duhur është vërtetuar më 29 shtator 2023, kur Kosova ishte pak hapa larg një lufte të hapur me Serbinë. Kujt ju drejtua për ndihmë? Nga kush pritë ndihmë? Kush i erdhi në ndihmë? Pikrisht këta aleat jetik për Kosovën, potencoi burimi diplomatik ndërkombëtar. Sot Bashkimi Evropian sipas burimit ndërkombëtar mund të vendosë dhe formalisht zbatimin e marrëveshjes në kapitullin 35 për Serbinë. Ky vendim do ta pozicionojë këtë të fundit para realitetit të pakthyeshëm dhe një vendimi historik për të ardhmen e vet. Serbia më nuk do të mund të luajë kartën e primadonës që merr çfarë dëshiron nga tryeza europiane dhe hedh poshtë atë që nuk i pëlqen. Prandaj Vučić është nervoz dhe kërcënon dhe turfullon. Por kjo sipas tij vetëm sarit nevojën për një kujdes të shtuar nga ana e Kosovës. Ky është një moment vendimtar, një pikë kthese ku Kosova, nëse merr vendimet e duhura, sado të vështira të mund të duken ato, do të mundë të rikthej besimin dhe përkrahjen e plot të të gjitha aleatëve. Është një moment vendimtar i ngjashëm me vendimin e vështirë në Rambuje, dhe që historia ka dëshmuar si vendim vizionar dhe të drejtë.
burimin ndërkombëtar ndër të tjera tha për AP se është fakt i pamohueshëm që Albin Kurti gëzon për kraje të madhe dhe një besim të gjerë të votuesit e tij. Pranimi që populli i Kosovës i bëri vendimit për manastirin e Deçanit është tregues që votuesit Albin Kurtit kanë besim që ai ka sheshuar mirë gjërat. E njëjta gjë do të vlejë edhe nëse për asociacionin. Pavarësisht zhurmës në debate televizive, votuesit do të besojnë që ky veprim është kompromisi i dur në kohën e dur. Ky detaj është shumë i rëndësishëm dhe duhet i shërbej Albin Kurtit për të tejkaluar Kurtin opozitar. Për më tepër, kryeministri Kurti e ka luksin të ketë përballë një opozit anemik edhe të sfilitur, mos të themi gati inekzistente. Albin, tani është koha të tregojmi të zgjuar. Është përgjegjësia jote, është vetëm e jotja. Ktheu nga perëndimi, ka potencuar burimi diplomatik ndërkombëtar. Një filmim që tregon ushtarët serb pranë kufirit me Kosovën ka shtuar dozat e pasigurisë për një përsëritje të sulmeve terroriste si ai në Banjsk dhe për kërcënimet që vijnë nga Serbia. Pamjet u publikuan mbrëmjen e të njëjtës nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, sipas së cilët ushtarët që duken aty janë pjesë e njësive të specializuara të ushtrisë serbe që ishin afruar pranë fshatit Banjsk të Zubin Potokut. Lëvizjet e ngjashme kanë ndodhur edhe pranë fshatit Oslar të Bujanocit. Për ta bërë më të qartë se çfarë domethënie kishin pamjet e ushtarëve në kufi, Kurti citoi një deklaratë të vucës si të pak ditëve më parë, në të cilën presidenti serb shprehej se Serbia do të presë momentin më të mirë të mundshëm dhe do ta shfrytëzojë mundësinë për të vepruar. E menjëhershëm ishte reagimi i ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për Europën dhe Eurazinë, James O'Brien. Sipas zyrtarit amerikan, Shtetet e Bashkuara janë duke i vëzhguar lëvizje të ushtrisë serbe afër kufirit me Kosovën dhe se ja kanë bërë të ditur Serbisë që përdorimi i forcës do të ishte papranueshëm. Në Serbi, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e dimir se çdo problemi i forcës kundër Kosovës do të ishte i papranueshëm. Do të konsiderohet rrezikimi i forcave të NATO-s që janë aty për të mbrojtur popullsinë shqiptare dhe serbët. Ai ka thënë se nuk do të ketë përdorim të forcës, ka thënë O'Brien. Në Serbi thanë se deklaratat e Albin Kurtit ishin keq informuese. Një deklaratë publikuar nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë citon kreun e Komisionit për zbatim të marrëveshjes ushtarako teknike, kolonel Zoran Jovanović. Sipas lëvizja e trupave ushtarake bëhet në zbatim të marrëveshjeve por edhe në bashkëpunim me Korin. E gjithë situata është shqetësuar 24 orë pas publikimit të pamjeve. Kurti tha se nuk ka më lëvizje të ushtarëve serb pranë kufirit dhe se situata ishte më qetë. Nëse dëshiron normalizim të marrëdhënieve, ushtria rri në kazerma dhe jo te kufiri, ka thënë ai. Gjithsesi reagimi i menjëhershëm i amerikanëve shërben për të shuar spekulimet e javëve të fundit që hedhin idenë se ka një thyrje me rrezikun e Kosovës dhe SBA-s. Shkak për spekulime janë bërë disa vendime të forta të Kurtit, që janë shoqëruar shpesh me kritika dhe qortime nga zyrtarët amerikan. Amendimet morën krah ditë të fundit nga një deklaratë e ambasadorit të SBA-s në Beograd, Christopher Hill, sipas të cilit për momentin Serbia ishte një partner më i afërt me NATO-n se Kosova. Edhe O'Brien e treguaj ashpër me Kurtin rreth një muaj më parë kur tha se nëse ne nuk trajtohemi si partner, dhe ne nuk do të trajtojmë qeverinë e Kosovës si partner, por ndërkohë që amerikanët i dolën në krah Kurtit, brenda disa orësh mbetet i paqartë propozimi që ka bërë qeveria e Kosovës për çështjen e dinarit që ishte rënë dakord të bëhet ditën e sotme. Pamjet e ushtarëve serb në kufi kanë qenë temë kryesore e opinionit, madje disa thonë se kjo është e qëllimshme dhe shërben si një shpërqendrim që të arrohet propozimi për çështjen e dinarit.